din tata të venim, në stërëra se u vestim, në ndrësëve këllindam, në më qani sëve, sëve kërëm. Din marrë me su drëk, noj qine jam më dënat, këtë që staj së sfën të të tërmenu, së kulli unda. Din frumë sa Bukovina, në ndët Stefan Lumina, sufletu sa lumina, petat së vë kolindam. Lëste këllë o gjë, më ndën që të një për njërë. Së vë këllin dë më frumat dë në stërë, Lui Christos. Dhe këtë të bënë të duj, frëndit të më vejt, këndrë kaj qa. Astaj sëra dhe kraqion, këllën dëm të thumë bun. Din ardhë në jam dhës, unë këllin pëntru Isus, si këdra për dërgujim. Këdën sufët dhe jubim, dhe jubim. Sufleste mërë lume, që nëjnë ku kojnë dhe një meni rëmë dhe kënë se shtje. Të tërmene së fia si edhe shti dhe partin lume le muqen muqen i rëmëne. Hi guys, I'm with Alex. If you like discovering my perfume, give me a like. Subscribe my channel. On YouTube, comment show. Check my channel on the below. You can find me on social media, on Instagram, TheyAreCook18, on Facebook. See the story with Alex. The X Studio. Thanks for watching. Bye!